Dhe të respektuar simpatizantë të Unionit Demokratik Shqiptar, këtu në sallë dhe kudo që jeni. I nderuari kryetari Unionit Demokratik Shqiptar, zotëri Ramiz Elfiu. I nderuari dhe i respektuari kryetari Djegës në Bujanov, zotëri Magjistër Bedizi Qiri. Më lejoni që të jap një raport nga plan programi me të cilën probleme përballen qytetarët e komunës së Bujanovcit. Ku Unioni Demokratik Shqiptar është i gatshëm të marrë mbi supet e veta këtë përgjegjësi dhe është përcaktuar fort për të fort që të mirët me jetësimin e referendumit të 1 marsit të vitit 1992. UDSH ruan dhe respekton vlerat e luftës të ushtrisë lëndore për përshef Veljëndër Bojanovës. UDSH dhe të përkujtoj gjdo herë vepra dhe jetën e dëshmorve të dhe martirëve të rëmë për liri. UDSH dhe të përkujteset për veteranët, invalidët dhe familjarët të dëshmorve. UDSH angazhohet. UDSH angazhohet për demilitarizimin dhe parandalimin e çarkullimit të njësive paramilitare dhe militare në mjetet transportuese motorike ushtarake të rënda. UDSH angazhohet për parandalimin, persekutimin, diskriminimin, burgosit dhe aksioneve spektakulare të njësive speciale. UDSH do të zhvilloj politik për parandalimin të mërkimtarve popullatët nga zona thell rurale dhe sekrimin e kushte për rikëtimin e popullatët nga zonët e thell rurale si dhe kreimin e një kushteve për them. UDSH ka edhe objektivat e veta që të zhvilloj politik ekonomike për të zvogluar varfërin dhe duke krijuar vende të reja pune çdo vetë gjatë mandatit të vetë politik. Të ofrohen shërbime të larta nga ndërmarrjet publike dhe komunale dhe private, fondet të destinuara për asistencë, të mbështesin me prioritet nevojët e familjeve të varfëra skajshmërisht, si dhe përmirësimin e gjendjes socioekonomike, të stimuloj krijimtarin kulturore të rris, rolin dhe pjesëmarrjen e rinis në administrimin dhe të zhvilloj dhe të afirmoj sportin në komunë, si në rajon edhe në arenën ndërkombëtare. Të shtoj për kujdesen institucionale për mërgatën dhe të regjeneroj dhe lidhjen e saj me rrjedhët e zhvillimit të tërësishëm në komunën e Bujanovqit. Në nivel komunal të rritët siguria, barazia, liria dhe të drejtët e qytetarve. UDSH angazhohet që nivelli i shërbimeve shëndetësore primare duhet të ngritet me mbështetjen më të madhe buxhetore, ngritjen e cilësisë të menaxhimit e kështu me radhë. Pra ato të mbështesin dhe finansin.